بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من سكن يارد نسيبوزيوم من شوشاد سار مريا لجي راسي جنيمت sa shushate që urojë mirësavarni, muaj i Ramazanit, në të cilin Zoti i Lartë Madhëruar në nderoi edhe këtë vit me mbrojtjen e ndërgjegjësimin mbi të. 33-ja të pyesin gjyshrit dhe gjyshet tona, apo prindrit tanë, do të dëgjoni dhe do të dëshmojnë nga gojët e tyre që ka njerëz të cilët faleshin errësirë, e fikni dritën dhe faleshin, e adhuroni Zotin. Ka njerëz të cilët hanin atë bukën e ngelur në Ramazan vetëm e vetëm që të mos binin në sytë të dikujt tjetër. Ka njerëz të cilët nëna tona i thoshin Kuranet, kone sistemit komunizmit, i thoshin Kuranet me mëndje, pasë në mënyrë që mos i dëgjonin të tjerët. Por ashtu, edhe figurat historike, të cilat ne i realizojmë në përshkolla, dhe i mësojmë në përshkolla, i mësojmë fëmijët tanë, mësojnë vetëm anën e jashtme të tyre, por jo të brendshme. Ramazani vjen për ta kompletuar njeriun edhe nga brenda tij, edhe nga shpirti, jo vetëm pamja, jo vetëm estetika, por edhe nga shpirti i tij dhe nga fjalët e tij. Për këtë arsye ne të gjithë, ose fëmijët tanë kanë mësuar në përshkolla për një figurë shumë të nderuar, për një figurë poet i madh dhe patriot i madh siç është Naim Frashëri. Të gjithë e kemi mësuar Naim Frashërin, okay, kemi mësuar në aparencë të tij dhe jo në brendësi të tij. Naim Frashëri, baba i tij quhej Halit. Askush nuk e mësoi në përshkolla që e jema e Naim Frashërit kishte të njëjtin emër që kishte pejgamberi e jema e pejgamberit Muhammed alayhiselam. E jema e Naim Frashërit quheshte Emine. Naim Frashëri, baba i ndroi jetë në moshën 14 vjeçare dhe pas 2 vjetësh i ndroi jetë edhe nëna. Naim Frashëri u lidh jetim. Por në librat që ka shkruar Naim Frashëri që mësojnë nxënësit sot në përshkolla, ka dhënë disa fjalë të mëndshme. Ka thënë, ai që nuk njohi veten e tij, nuk di se çfarë është perëndia. Po ashtu ka thënë se rinia e sotme, djemtë dhe vajza, ata të cilët i bëjnë lëviz me dijes, duhet të jenë të ushqyer në tre komponente. Duhet të jenë të aftë në dije, duhet të jenë të aftë në moral dhe të aftë në besimin tek Zoti. Këto mësime jep të Naim Frashëri për shkolla. Thoshte që ajo shoqëri e cila nuk beson në Zot, ajo shoqëri është si trupi pa shpirt, është pa ndjenjë.